Si do të jetë përfundimi atyre besimtarve që ditën e gjykimit për shkak të kompesimit do të mbesin pas sevapëve. Ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, dhe kujt i mbarojnë sevapët e tij për shkak se ja marrin njerëzit sevapët se ju ka hyn hak, i ka sha, i ka ofendu, i ka përgoju, ka shpip, i ka gjujt, i ka malku pa drejtësisht e ku di gjonë e tjerë tjerë që a mundu këtë bokë i njerëzve, nëse i mbarojnë, tha pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, dhe lahet, shpëtojnë. Amo në qëfë se i mbarojnë, dhe akoma ka njerëz që s'kan mbaru haku në tyne, dhe kjo s'ka qëfar t'ju japi, do të marri gjunahet e tyne. Dhe në momentin më të parë që merë gjunahet e tyne dhe fillon ngarkohet, pra u shkarku nga sevapët doli 0-0. Nëse mbarun dhe njerëzit, mëshira e Zotit inshallah e fut në xhenet. Amo në qëfë se mbarën njerëzit, nuk mbarën njerëzit, dhe mbarën sevapët e ti, dhe kjo fillon merë gjunahet e tjerve, thot pejgamberi alayhis salam, fëturi hafin nar, do të hidhet për shkak gjunoveve të tjerve në zjarë xhenemit. Kësa i thonë që thonë, dëvush për gjunove të tjerve, ja, një rast, vunë kënë gjenem, pse kanë botë tjerë gjunove, pse, sepse kësë kishtë se vabë me i dhonë, edhe mori gjunove të tjerve. Pra ndaj, mos ju në hakë njerëzve, se njerëzit nuk ta bëjnë halal. Zotit falë, po njerëzit falin kur. Kështu që kujdes me hakun e njerëzve.